Parazgjedhjeve, kur kolegët tuaj publikuan lajmin, nuk vajten atje të arrestonin Edi Ramën. Ja, asa merin pyetje Edi Ramën, se nuk u aman nga Edi Ramën atyre, se janë kapterat Edi Ramës ata, që bëjnë si kur për luftojnë pa ndëshkushmërin. Po ata asat akshit nuk e arrestuan. Por vajton edhe morën me dy kolegët tuaj, sekuestronin kompjuterat e tyre. Dhe u detyrua një opinioni tërë botëror i gazetarve që ata të ndërprisnin këtë hetim.